Shkoj me kryeministrin Edi Rama në një deklaratë. Se kemi një propozim nga opozita e bashkuar për se përket reformës zgjedhore, a do të merrni në konsiderat këtë propozim? Është në tagrin e grupit që merret me reformën zgjedhore që të trajtoj këtë çështje, nuk jam ndjenjëse. A jeni të kënaqur me punën e drejtuesve politik? Unë nuk jam asnjëherë i kënaqur as me veten time, lëre më drejtuesve. Do të ndryshimet në mënyrë të njëjtë?